Ka lindur në korrik të 2018-ës. E pritëm normalisht me një gëzim shumë të madh si çdo fëmijë dhe si çdo familje. Ka folur 10 muajsh e gjys, faktikisht ka folur shumë shpejto. Fjala e parë që ka thënë Tuana ka qenë da. Pastaj ka thënë ba, pastaj ma. Është fëmijë hiperaktiv dhe nuk do të rinë në një vend. Kur ka hedhur hapat e parë ka qenë shumë e vogël. Ka shumë qef aktivitetet, edhe në telefon, që duhet bashkoj gjërat, të gjej kafshët ose shpendët, i ka shumë qef. Ka qef të luaj me kuba, ka shumë qef të pikturoj. Kudo që dilja Tuana në mërja me vete.